I ftohti pezakondi këtyre ditëve po shkon drejt fundit. Temperaturat kanë pësuar një rritje të lehtë gjatë ditës së sotme, ndërsa nuk kanë munguar problemet për banorët e qytetit bregdetar. Nga e marta, temperaturat e ulta kanë bërë që në shumë lagje të qytetit të mungojë furnizimi me ujë të pishëm, pasi depozitat e vendosura mbi terracat e pallateve kanë pësuar dëmtime. Numri i tyre mbetet i lartë në Durrës. Në këto pamje, duket qartë se në shumicën e terracave të pallateve apo shtëpive të banimit qëndrojnë të instaluara depozitat. Megjithëse pas tërmetit të 26 nëntorit 2019, banorët e kateve të fundit kërkuan largimin e tyre nga këto hapësira, situata nuk ka ndryshuar. Amortizimi i tyre është një kosto e shtuar për qytetarët, pa nënshkaluar edhe pasojat e temperaturave nën zero. Këto ditë acarta kanë rikthyer në vëmendje problematikën e krijuar nga depozitat që kanë bësuar çari apo janë dëmtuar, duke lënë pa ujë familjet që i përdorin. Megjithëse i ftohti polar po shkon drejt fundit, pritet që edhe fillimi i muajit shkurt të shoqërohet nga temperatura të ulta, duke lënë të hapur problematikën për banorët që furnizohen me ujë nga depozitat, pasi ato mund të dëmtohen përsëri.